Kanë gjerë rezultatin diku para 20 sepse kjo rezultat që është sonte, është do një media nga, sidomos nga Klani, ka 2 javë, apo 3 javë për barë. Do tjetë në gjatë, vetëm e kanë paqetu në formë tjetër dhe ja kanë prezentu qytetarëve të është para 20 minutave, për derisa procesit zgjedhor akoma po vazhdo, sepse votimet po vazhdojnë dhe kjo është një shkelje rënde procesit të votimet për arsye se gjithë podin zirët momentin kër qytetarët janë në radhë të votojnë. Ne iftojmë të qytetarët, iftojmë mediat, që të mos bimë prej të një sondajë, ka përgjegjë shumë i cili ka përqëllim të tëmtoj këtë proces zgjedhore cili deri më tani ishte fair dhe ishte transparent. Ne po presim qetësi dhe shumë disponuar rezultate zgjedhore, i cili pa dyshim do ta shpallë dhe ta nxjerrë fituese lidhjen demokratike përkatësisht koalicionin e qendrës i cili ka dhënë argumente të mjaftueshme se do të punojë në dobi qytetarëve të Kosovës, do të punojë për qytetarët e Kosovës dhe për shtetin e